Kuq me peshyje, sot më ka sjellë në një qytet shumë të dashur për mua. Jam në Vlorë. Dhe kjo është rruga për ata që frekuentojnë e plazhit të vjetër. Në zemër të tij është një restorant i cili ka vetëm 3 muaj që ka ndryshuar menaxhim. Jam në Emerald Beach dhe restoranti quhet By Soren. Por në fillim unë do doja që të kaloja në det. Ja ku jam, pranë detit, dhe ju e dini atë shprehjen, afër detit, afër mbretit. Kur flasim për një vend me det, themi lumë si ata. Kur flasim për një restorant, cili është mbreti, shefi kuzhinës. Dhe jo pa qëllim, sot kemi ardhur në Soren, në restorantin By Soren, sepse shefi kuzhinës nuk është një emër i panjohur. Ai ka mbaruar shkollën e gastronomisë, dhe më pas ka punuar si kuzhinier, si shef kuzhine dhe ka marrë pjesë edhe në Hell's Kitchen dhe kam përshtypjen që ju do ta mbani mend sepse ai atje u dallua për gatimet e tij. Ai po më pret dhe po shkoj menjëherë ta takoj. Hey Vjonis! Dhe Ardit. Si të kam? Mirë, si jeti? Mirë. Po unë të dija në Himar, more. Tashmë ndodhemi dhe në Vlorë, që për 3 muaj kemi ardhur edhe në Vlorë për të shërbyer cilësinë tonë të ushqimit. Tush një mrekulli kjo buhiza ose era e detit, por aty brenda është shumë ngrohtë. Futemi brenda? Po, futemi brenda. Okej. Ngrohtë dhe një ajër të cilin ti e di që ne e pëlqejmë shumë. Është një mix mes detit dhe gatimeve. Po, aroma e detit. Unë të prezentova dhe thash ti ke vetëm 3 muaj që ka ardhur në Vlorë. Sa vite ke në Himar, sa t'u bën? Në Himar me restorantin tim u bën diku te 5 vjet aftësisht. Pas 5 vjetësh arritëm që të vinim dhe në Vlorë të kemi një pikë tjetër këtu. Është suksesi Himarës që të bëj që të kesh sukses edhe këtu në Vlorë? Shpresoj që duhet jetë. Sepse ti ke filluar punën si shef kuzhine dhe pastaj vendosin që të hapësh biznesin tënd. Ambicia mbi të gjitha arriti që sot kemi 2 biznese në fushën e turizmit që janë 2 restorante, një në Himar dhe një këtu në Vlorë. Sa veta nxen afërsisht restorant? Afërsisht ka një kapacitet për 200 vetash. A 200 vetë? Po, sepse është hapësira tjetër e jashtme që hapet kohën e mirë, kështu që arrin deri në 200 veta kapacitet. Okej. Të njëjtën kapacitet kemi edhe po në Himar, që është ambient. Në Vlora ka një konkurrencë shumë të madhe të restoranteve. Po. Vlora ka konkurrencë shumë të madhe, por cilësia bën diferencën. Ku është më mirë, njerëzit mund të shkojnë atje ku ndihen më rehat dhe më komod për të ushqyer. Unë në fakt e thash që ajo shpreha afër detit afër mbretit, por ti do të gjetë dhe mbretin e kuzhinës. Jeti mbret në kuzhinë? Besoj se po. Do ta shohim sot. Cilat janë gatimet e tua? Sot do të keni gatime surprizë. Surprizë, po përgjithsisht? Përgjithsisht jemi të fokusuar në fushën e prodhimeve të detit. Me furnizimin nga e merr? Furnizimin e gjithmonë punojmë me peshkun e freskët që marrim triport. Kemi disa varka tona që punojnë për ne, kështu që zgjedhim gjithmonë peshkun sa më të freskët për klientët tanë. Çfarë peshku kemi sot? Sot do të keni surprizë. E gjitha është një surprizë. Mirë, si quhet kamarieri që do të na shërbej? Kamarieri quhet Albano. Albano. Ndërkohë unë po shkoj që të pres konkurentin. Faleminderit. Ti në kuzhinë, unë pres konkurentin dhe menjëherë nuk e di pse unë ndjeva si në shtëpi këtu. Është shumë ambient i ngrohtë, kështu që shpresoj t'ja kaloni mirë. Renato, jam këtu. Mirë se vjen. Mirë se të gjeta. Mirë se vjen. Do t'ja u prezantoj Renato në tavolinë. Futemi direkt brenda, urdhëro. Të prezantoj me Albanon. Përshëndetje, Është shefi i kamarierëve. Mirë se të gjej, mirë se të gjej. Nisë në restorant. Urdhëroj. Këtë tavolinë e kanë bërë me distancë sepse jemi pak larg. Po pra, po nga që do vinë shumë ushqime kam përshtypje. Edhe se më kanë thënë që dhe ti ha shumë, prandaj tash më gjeni tavolinë të madhe. Dhe unë jam njësoj si ty. Për ty motive që të mbushet dhe që të mos më futesh në racion. Ja, mirë. Besoj se jo jemi larg goxha, kështu që s'do ta ngacmojmë njëri tjetrin. Plutoni për ti. Ujë me gaz, pa gaz? Me gaz dhe pa gaz. Okej, shumë mirë dhe unë të tyja. Faleminderit. Kemi dhe 3 menu. Megjithëse do fillojmë me raundin e parë, gjithmonë ne i zgjedhim menut, janë 3 menu të ndryshme, të cilat kanë të bëjnë me pyetje nga qyteti i Vlorës.
Ti dëshiron të parën, të dytën apo të tretën? Me që Vlora ishte e para me flamurin, po marrim të parën. E para. Je ndër të radhët që zgjedh parën se të gjithë o të mesit, ose janë pak më të drojtur të tretën. Pyetje më të lehta pari, po. Okej. Në pak një pjesë origjinës time është nga Vlora, i madh është nga Vlora, kështu që vlonjat e kanë atë që duan gjithmonë që të jenë në ballë të gjës. Si që në vendin tënd. Po. Kështu që duhet i përgjigjemi pyetjeve saktë. Ndërkohë Albano po të prezantoj me Renaton. Është Renato Buçaj dhe është kryetari i sindikatës së punojësve të Telekomit dhe të Postës Shqiptare. Ka mbaruar për administrim biznesit. Po, në Stamboll. Në Stamboll, studimet 4 vite. Kështu që besoj që sot do të kemi një konkurent me të cilin nuk do të kemi dhe shumë shaka. I qoftë se ju keni vërejtje për punën, ja ku keni kryetarin e sindikatës, ai mund t'ju mbështesi gjithmonë. Cili është roli yt në fakt? Roli i sindikatës fakt është që të mbroj, të promovoj të drejtat e punojësve, punëtorëve, të cilë gjej rastin t'i falenderoj dhe ata që janë antarë sindikatës tonë nëpërmjet këtij kuici, pavarësisht se ky është një format argëtues, por vlen të theksohet që është shumë e rëndësishme kjo pjesa e mbrojtjes së drejtave të punëtorëve. Dhe sindikatat atë rol kanë në nënshkrimin e kontratave kolektive dhe mbrojtjen e drejtave të tyre. Fantastike. Ver Të bardhë. Të bardhë. Kemi ver të bardhë? Patjetër. Faleminderit. Lutem. Atëre, këtu nuk besoj se kështë që ndonjëherë. Jo, herë e parë, unë në zonë kam qenë se vim shpesh në Vlorë, duke qenë se kemi dhe lidhjet familjare. Dhe po kjo zonë është goxha e bukur, zona e plazhit vjetër. Qenë se është edhe afër detit. Po. E tani doli dhe pak dielli. Sot kemi dhe një prioritet, do ta quaja, në zgjedhjen që kemi bërë, sepse shef Vionisi është shumë i famshëm. Do të them ka shumë vite që është në këtë zanat. Është shumë i njohur, ka marrë pjesë në Hell's Kitchen Albania. Ah, okay. Të kujtohet? Po. Faleminderit. Ka qenë programi Nga baristi jonë. Kemi turk baristi. Është turk. turk, s'na u nda të Shiko, asgjë nuk është e rastësishme. Gëzuar. gëzuar, Sa interesante. duket që ka përbërje mjalti. Ndërkohë, jemi për të gjetur përgjigje të tjera dhe për të marrë dhe ca para, dhe për të ngrënë një drejt të mirë. Jemi gati të fillojmë me raundin e parë? Po. Raundi i parë. Si thash, do të jemi me Vlorën dhe pyetja parë është, cili ishte emri antik i zonës së Vlorës? Emri antik ka qenë Aulona. Sakt. Në cilin vit u shpall pavarësia e Shqipërisë në Vlorë? Në 1912-ën. Kjo është shumë e thjeshtë. Kjo është me t'i fal lekën. Të shohim nëse di se kush e ka punuar monumentin e pavarësisë në Vlorë. Ajo është një monument emblem për qytetin dhe ka qenë dy të cilët e kanë punuar, Dy mjeshtra, babai kryeministrit Kristaq Rama dhe Muntaz Drami ka qenë mjeshtri tjetër. Cili gadishull ndodhet përballë qytetit të Vlorës? Karaguruni. Ja ku jemi. Ja ku jemi. Cili park kombëtar ndodhet pranë Vlorës? Parku më i bukur, Llogaraja. Syriabe i Vlora ishte babai, cili diplomat dhe historian të njohur vlonjan? Unë kam lexuar kujtimet e Qerem Brej Vlorës dhe ka qenë babai i Qerem Brej Vlorës. Sakt. Cili fshat sot në rrethin e Vlorës dikur ishte Ambrakia, kryeqyteti i Pirros? Këtë nuk ja kam iden, nuk e di se cili mund të ketë qenë. Narta. Narta, okay. Narta. Kisha e Shënmërisë e tipit kryq i thyer, ku ndodhet? Në Zvërnec? Sakt. Në manastirin e Në manastirin e Zvërnecit, po. Kalaja e Vlorës, çfarë lloj arkitekturor ka? Kalaja e Vlorës ka arkitekturë besion osmane, Sakt. pasi ka pas ndiktim osman atë kohë. Sakt. Një isht futbollist, vlonjan, drejtues i sportiv i suksesshëm në Serie A në Itali. Cili është? Vlora ka shumë futbollist famshëm, po ai që për cilin ju pyesni është Iglitare. Sakt. E fillojmë mbar me 150 euro dhe me pjatat që po na vinë. Në shërbimin e pjatës parë. Shef Vionisi, ta prezantoj. Gëzohem, mirë se vjetëm. Tani si pjatë parë kemi menduar brusketën e mirësares, e cila është burrata me pesto, Philadelphia me salmon të marinuar dhe acukët tona të shtëpisë. Besoj do t'i shijoni dhe
do të ngelen një të kënaqur. Tani po të themi të lumshin duart. Ju bëj mirë. Dëgjon, nga pamja të pyes mozzarellën ku e merr? Apo është sekret? Është sekret. Është sekret. Gjërat tona që janë. Që nga pamja duket se çfarë mozzarellë është dhe kjo e bën diferencën. Deri në fund do keni shumë surpriza të tjera. Faleminderit. Ju bëj mirë. I papar shefi. Fillojmë? Na bëf të mirë. Sallata kapreze që nga shumë e freskët. E mrekullueshme. E ke parasysh më përpara, kur shkoj në Itali, thoje, nuk ka si ushqim italian. Tani, kur vinë italianët në Shqipëri, thonë sa mirë gatuhet në Shqipëri. Dhe me siguri është nga to rastet si tek restoranti me shef Dionisi, që është ky impresion. Të provojmë këto brusketat. Brusketën me acukë e provojmë? Tani do ta provojmë. Mirë. Përzierje fantastike nga shefi. Unë nuk kam lënë asë gjë në pjatë dhe bëjmë gati për raundin e dytë. Jemi gati për raundin e dytë? Gati. Ke 150 euro? Hajtë i shtojmë. Vazhdojmë. Cili ishte profesioni i parë i Albert Einsteinit? Albert Einstein ishte fizikant, por nuk e di se çfarë ka bërë si Ka profesion qenë të parë. inspektor patentash. Kur thom shkon në mendja që ka qenë. Kontinenti vetëm pa shkretëtira është? Kontinenti vetëm pa shkretëtira, sigurisht që është Europa. Sakt. Çfarë mat ose tregon shkalla Richter? Shkalla Richter tregon forcën goditëse të tërmetit. Një të prezentojmë pak. Për raundin tuaj të dytë, neve kemi sjell një carpaccio viole dhe tartarin e skampit. Kjo është shija jonë, shija e detit. Besoj kjo do jetë më e mirë se pjata e parë që ju konsumuat, kështu që... Në frikë derën, se ato të parën vetëm pjatën nuk kanë gra. Një të besoj të kjo, do jetë më keq akoma. Po. Ju bëj mirë. Okej, faleminderit. Vazhdojmë me pyetjen tjetër? Kush ishte presidenti i parë i Shteteve të Bashkuara? George Washington. Sakt. Cili organ prodhon qelizat e kuqe të gjakut? Cili organ prodhon qelizat e kuqe të gjakut? Marrëdhëniet e mia me mjekësi nuk janë aq mirë. Gjaku. Palca e kockave. Palca e kockave. Cila forcë mban hënën në orbit rreth Tokës? Sigurisht është forca gravitacionale, është forca tërheqëse që e mban rreth orbitës. Çfarë funksioni ka iCloud? iCloud është një memorie virtuale për telefonat, tabletat, të cilat e përdorin për të ruajtur dhënat e tyre. Fantastike. Niveli lartë. Duket që shefi që nga shumë i talentuar, super shije deti. Ka një shije dhe një estetik të admirueshme. Bëjmë dhe një pyetje kuici. Jam në pritje të pyetjeve. Cili autori i Rilindjes është autori i poemës Baktie Bujqësi? Naim Frashëri, ka shkruar Baktie Bujqësi. Autorët kryesor të Rilindjes tonë. Qyteti që konsiderohet djepi demokracisë në botë është? Djepi demokracisë në botë, unë mendoj se është Athina, aty ku kanë lindur të gjitha lëvizjet dhe janë krijuar le të themi ato lëvizjet e para demokratike. Athina besoj që është e saktë. Vargmali më i gjatë në botë ndodhet në cilin kontinent? Kam përshtypjen se është në kontinentin e Amerikës Jugore, Amerika e Jugut, në Ante. Saktë. Dhe ke shkuar në 280 euro. Lajmi mirë. Lajmi mirë. Edhe shije mirë. Na bëft mirë. Teksa ne mbarojmë dhe këtë pak që na ka mbetur, bëhemi gati për raundin e tretë.
Fillojmë raundin e tretë. Patjetër. Jemi me 280 euro dhe do ta fillojmë me një udhëtim që do të na çojë këtu. Shikoj pak me vëmendje. Nëse do ditë këtu fillon dhe ravizohet pak pamja, nëse ti do dish të më thuash se në cilin vend jemi, shohim që sa bukur që është. Ne ngelëm tek pyetja e kaluar tek Amerika e Jugut dhe unë besoj se jemi në Peru, duke parë dhe Jemi në Peru. Pikërisht në Peru, kanë bërë një shpike ekologjike dhe shumë inteligjente për mungesën e ujit. Është përdorur fillimisht në zonat e thata të Perus, sidomos pranë Bregdetit ku ka shumë mjegull, por pak reshje shiu. Ata kanë arritur që ta kthejnë mjegullën në ujë të pishëm përmes filtrit diellor të mjegullës, rezervuarit ekologjik të ajrit, rrjetave kapse të mjegullës, apo mjegull thithseve gjigande në formë mulli ere. një pyetje vërtet intriguese, sepse ka të bëjë me teknologjinë, se si mund ta kenë realizuar. Po unë mendoj se mund të jetë BE-ja rezervuar ekologjik i ajrit. Shikojmë përgjigjen. Peruanët vendosën në rrjeta kapse të mjegullës me materiale hidrofobe. Kur mjegulla kalon përmes tyre, pikat e ujit ngjiten dhe bashkohen. Uji rrjedh poshtë dhe mblidhet në rezervuar. Më pas filtrohet dhe përdoret për ujë të pishëm, për bujqësi apo për gjelbrim. Një rrjetë e vetme disa mble 20 deri 200 litra ujë në ditë. Kjo varet në bazë të intensitetit të mjegullës dhe kushteve klimatike. Shumë interesante si teknologji. Shohim një video tjetër. Jemi në Zvicër, ku rreth 1000 skiatorë dhe banor vendosin që duke zbritur nga mali të mblidheshin bashk dhe të krijonin një zemër gjigande. Pse e morën ata këtë iniciativë? Për të promovuar sezonin turistik dhe për të tërhequr më shumë vizitorë në pistat e skive, për të nderuar dhe për të treguar solidaritet ndaj viktimave të zjarrit tragjik në një lokal të zonës, për të thyrë një rekord botror në numrin e skiatorëve që zbritën një pistë njëkohësisht, apo për të ndihmuar shokun e tyre skiator që t'i propozonte të dashurës së tij për martesë. Në rast se do të shkonim thjesht me pamjet që pam, ndofta do të shkoja për dën për martesë, por unë mendoj se ajo është bërë për të nderuar dhe treguar solidaritet ndaj viktimave të zjarrit tragjik që ndodhin në një lokal të Zvicrës, dhe besoj se është BE-ja. Në fakt, ke shumë të drejtë. Ti e ke parë se kjo bëhe virale? Po, e kam parë dhe me thënë drejtën është shumë, të vinë shumë keq kur shikon të rinj që rrinë filmojnë zjarrin dhe nuk largohen ose nuk sensibilizojnë dhe të tjerët, po mundohen të bëjnë video për rrjetet sociale. Do t'ishte mirë që në momente të tilla secili i jepte përparësi i jetës se ja vlen që të ndajmë një mesazh që të gjithë të rinj që ndodhen në situata të tilla apo kushdo qoftë, mos të qëndrojë aty të bëj video për rrjetet sociale, por të marrin masat, jeta është shumë e shtrenjtë. Fatkeqësisht, kjo ngjarje ka ndodhur vetëm pak javë më parë në Crans Montana, pra ku një zjarr i fuqishëm i mori jetën në rreth 40 personave dhe plagosi me qindra të tjerë. Dhe kështu skiatorët zbritën nga mali dhe krijuan këtë zemër gjigande simbolike. Dhe nga maja e malit do të shkojmë në një kopësht të lullzuar dhe plot bimë të ndryshme. Ja shikoje. Pse është kaq i veçantë ky kopësht në Albury Castle në Northumberland në Angli? Sepse është kopshti botanik më i vjetër në Europë, kopshti i mbjellë me bimë dhe lule vetëm nga familja mbretërore, kopshti më i madh i luleve në Angli, apo kopshti më helmues në botë me bimë jashtëzakonisht toksike. Me thënë drejtë, unë kam qenë disa herë në Angli, por nuk e njoh pse ky kopësht është kaq i famshëm, por do të shkoja me alternativë me familjes mbretërore, do të thotë duke lidhur dhe me familjen mbretërore në Angli, që kopshti i mbjell me bimë dhe lule vetëm nga familja mbretërore, alternativa B. Bukuria mashtron, sepse pas pamjes së qetë dhe të gjelbër, fshihet një nga vendet më të rrezikshme botanike në botë. Është i hapur vetëm me guid, me bimë që potencialisht mund të dëmtojnë njerëzit.
Vizitorëve ju lejohet që të shohin, por nuk ju lejohet as të prekin, as të nuhasin bimët, sepse disa njerëzve ju kanë humbur ndjenjat vetëm nga thithja e aromave të tyre. Po, ç'pret. Ti ke bashkuar raundin e 3 dhe të 4 bashkë këtu. Ky është raundi po ky është vetëm raundi i 3. Nëse di si mund të jetë raundi juaj i 3, po ky raundi jon i 3 është shumë ngacmues për ju. E shoh. Do t'ju çoj në disa shije të ndryshme. Kush i bën sushit këtu? Kemi një gocë shumë të mirë për pjesën e sushit. Vërtet, është stikëm. Po gjaj mirë, kështu që do ju lëm t'i testoni dhe të na thoni pastaj në fund. Ose do e shohim vetë nga mënyra se si ju do sillni pjatat mbrapsht. Deri tani besoj se kemi boshatisur. Më fal, edhe për të larë nuk do lodhem. I kemi fshirë. Ndërsa kjo pjesa tjetër, çfarë është? Kjo është pokeball. Është vegetariane. Pokeball. Paka shumë mora informacionin që ju nuk e konsumoni shumë pjesën e gjallë të sushit, ju bëm një pokeball vegetarian. Me sallatë aziatike. Faleminderit. Da fillojmë nga pokeball. Shije veçantë. Bo. I jashtëzakonshëm. Ky restorant nuk duhet humbur. Jo. Duhet ardhur përsëri. Ja vlen vish nga Tirana, të hash një drekë dhe të kthesh. Futeni në agendën tuaj, Soren, në plazhin e vjetër të Vlorës. Do kënaqeni. Është Emiral by Soren. Unë vazhdoj me kujtën se haruam. Po na shionte ai shumë ushqimi sa harruam jemi në haruam për çfarë kemi ardhur. Kalojmë tek historia nga e cila na vjen kjo foto. Çfarë është? Këmisha e mbretëreshës Victoria të Anglisë në natën e parë të martesës, këmisha e natës së perandoreshës Sisi të Austrisë, këmisha e Marie Antoinette e veshur gjatë burgosjes së saj, apo këmisha e bashkëshortes së Napoleon Bonapartit të Josephine. Të gjitha janë të mundshme se janë personazhe historik interesant, por të gjitha janë femra që veshin këmishë. Po, duke qenë që Maria Antoinette është burgosur dhe në përkujtim të saj besoj që është ajo këmish për ta përkujtuar, prandaj mendoj se është këmisha e Maria Antoinette. Sakt. Kjo është këmisha e saj gjatë periudhës që ajo ishte e burgosur në Paris para se të ekzekutohej gjatë revolucionit francez. Jemi në Japoni, në ishullin Hashima, ku një qytet i tërë është ndërtuar në një ish minier qymyri. Jemi duke parë disa pamje nga ky qytet, për të cilin unë do të jap 4 alternativa dhe ti do më thuash çfarë është sot ky qytet? Një qytet muze për historinë e minierave, një qytet turistik me atraksione të veçanta, një qytet shkencor për studime gjeologjike, apo një qytet industrial për prodhimin e qymyrit? Nga rënoja duke si një qytet muze, nuk e di në qofë se nuk e kam hasur në herë këtë si informacion, po besoj se duhet jetë aja një qytet muze për historinë e minierave. Në fakt, sot Hashima është thjesht një qytet turistik me atraksione të veçanta, i mbrojtur nga UNESCO. Dhe ta provojmë të sushin. Ne të shohim se çfarë bëhet me sushin. Ndërkohë ti ke 410 euro. Perfekt në gjithë shka. Super. Po më lë pa fjalë vërtet. Duke qenë që pyetjet ishin nga Japonia, prandaj kemi sushim duke. Dhe qenë fantastike, shefi pas ka një dorë të përkryer. Dhe pak pikante aq sa i dua unë. Unë i pëlqej pikantet. Edhe unë. Do të fillojmë raundin e 4, jemi në një restorant që po na shijon pafund. Pas ka filluar edhe pak shiu, shiko sa bukur duken xhamat. Me shiun, deti, me dall. Është krijuar një ambient shumë i bukur. Ngrohtet e zjarrit atje, ky ushqimi këtu fantastik. Çfarë do më nga jeta? Renato, çfarë kërkon? Ke dhe gjithë ato para deri në Tiranë, të rri këtu. Okej, jemi në këtë restorant fantastik që quhet Emiral by Soren.
me 410 euro, me konkurentin tonë Renato, jemi në Vlorë, në plazhin e vjetër, në zemër të tij, dhe do ta nisim raundin e 4 me një vepër arti të vërtet. Tani, si quhet kjo që po sheh? Ka formën e një veze, viti 1913. E thua do të emrin? Janë 100 euro. Apo do të bëjmë një dënim të voçkër dhe ndanë për gjysëm. E fiton 50 euro. Po mund të provojmë dënimin. Provojmë dënimin. Ke lidhje me muzikën polifonike? Për të bërë ISO. Për të kënduar. Për të kënduar, jo shumë. Atëre shikoj, ti kapim pak në befasi. Ne këtu kemi ardhur me stafin, por zakonisht nga 4 asistentët, ne gjithmonë janë në grupin e xhirimit 2. Dhe ne sot vendosëm që t'i marrim të 4 asistentët, prej cilët 2 po punojnë dhe 2 po shijojnë ushqimin. Dhe unë do doja t'i ngacmonim pak. Dhe është Toni me Albin, të cilët janë ulur, dhe që i shoh që këtu që janë duke biseduar dhe duke shijuar, dhe po shikojnë dhe po qeshin, sepse sidomos Albi kupton që luhet diçka, Toni është në qefin e tij. Dhe unë do doja që ti të shkoje dhe ti bindi ata që të bënin një ISO, duke supozuar që ti do të këndosh një këngë labe. Ti nuk do të këndosh, apo e këndon do? Jo. Jo. Më mirë mos ta këndoj. Okej. Atëherë do të bindesh ata që të bëjnë ISO, sepse ti do të fillosh dhe do të këndosh një këngë polifonike. Por do doja që të vija dhe unë në tavolinë që ta shijoja dhe unë këtë moment. Patjetër. Është e mundur? E provojmë. Janë ata të dy atje, që shikoj që janë me sushi përpara shkojmë. Ju bëf të mirë, si jeni të prezentoj me Tonin dhe me Albin. Gëzohem. Renato. Mund të ulesh, Renato. Okej. Tani, Renato ka një dënim që do t'ja u spjegoj juve çfarë do bëni ju. Tani, mua Arditi më ka dhënë një dënim. Ju dukeni çuna që keni zë. Ju duhet vetëm të bëni të mbani ISO. Unë do këndoj, ju do mbani ISO. E bëni dot? Patjetër. E bëni? Vetëm e. Po çka këngë do këndojmë? Këngën e ditit. Vetëm mbani e. Si as këngën se dini? Këngën e ditit ne do mbajmë herë do të Albi. Po mirë, ju provoni çik. Ndrojeni çik zërin se tani do fillojmë. Jo, jam gati. Opa. Për shembull, Të dy. lege në një portë, dale. Opa. Jepi. Bani ISO më çuna. Jepi thot, po jo, mbajtë të ISO ju si? Mbajmë ne para. Po sigurisht. Faleminderit dhe ju bëf të mirë. E jam e marrë tavolinë. Atëherë, e vurere detaj, ndërkohë që ne kemi qenë atje, Albano ka ardhur dhe na ka vënë pecet të re. Dhe shërbimi në këtë restorant që nga shumë i mirë. Jashtëzakonshëm. Atëherë, ajo vezë si quhet? Ke 2 variante. The Winter Egg apo The Beautiful Egg? Po nisur nga modeli i saj, unë mendoj se duhet të jetë Winter Egg. Sakt. Dimrore. Veza e dimrit është një triumf i imagjinatës nga Alma Teresa Pil. Ajo është e vetmja grua që ka dizenjuar ndonjëherë vezë perandorake nga shtëpia e bijuterive ruse Fabergé. Vezët e Pil janë të njohura për bukurinë e tyre dhe janë konsideruar si disa nga veprat më të mira të artit të bijuterive të të gjitha kohërave. Alma u frymëzua nga akulli mbi dritaren e punishtes së saj për të rikrijuar modele delikate në kristal të gurit, platin dhe diamante që u pren në formë trëndafili për këtë vezë dimri. Tani, nga 50 vezë perandorake të pashkve, të përfunduar ndonjëherë nga Fabergé, sa prej tyre janë dizenjuar nga Alma? 2, 4, 6 apo 8? Duke qenë që nuk e njihja këtë si punim, po shkojmë alternativën B4.
Mbase qellojmë në shenjë. Në fakt, vetëm 2 vezë të tilla janë dizenjuar nga Alma Teresa. The Winter Egg është njëra prej tyre dhe tjetra është Mosaic Egg, ose ndryshe veza Mosaic. Dhe na ka ardhur, opa. Ju erdhi raundi i 4. Oh, me sa Nga jo, nuk e di me raundin tuaj si po shkoni. E na ato si po shkon ti? Mendoj se jemi mirë. Jeni mirë. Vionis. Të pjatë nuk duhem prezentojmë, duhe lëni ta shohim fund nga ju. E këto e në pak, Eri? Po. Është me skampi. Shohim Jo, i skampi. vëndit, kështu që... Është skampi vëndi? Po. E që nga Çdo mashallah. gjë është e freskët. Kështu që çdo gjë që konsumohet deri në tani... Duke që në shije që çdo gjë ishte e freskët, ishte shumë e shishme. E jashtëzakonshme. Unë ju uroj ta shijoni dhe ju uroj fat Renatës sa më shumë. Faleminderit. Faleminderit. Shiko, ti ke shumë klient në fakt, po unë do të që në raundin e fundit ti të merri një karige dhe të na bashkohesh edhe të rije këtu me ne. Pse jo? Kështu që mbarot gjitha porosit dhe pastaj ulësh me Do ne. të them raundin e fundit dhe më bashkoj. Po bëj dhe një ëmbëlsirë për vete, kështu që të ham të drejt. Ke ngrënë drek? Po, po. Ah, sa mirë. Okej. Ne konsumojmë çdo gjë në kuzhinë, kështu që e provojmë, jemi gjithmonë. Po shumë elegant je që të provosh gjithë këto gjërat mira dhe të mos shëndosh. Është lëvizje që na bën që mos vëm barkur, kështu që. Lumë si ti e kuptova. Faleminderit për këshillën. Duhet të lëviz. Okej. Ta provojmë përpara se të fillojmë me pyetjen tjetër? Të marrim forca. Po. Ai pas ka bërë al dente, për shtypja e parë. Në njerë sa po e prem. Speciale. S'ka qarë. Vazhdojmë. Se një nga vendet që sjellin risi, jo vetëm në teknologji, por edhe në fusha të tjera, Kina do të bëhet përsëri pjesë e kuicit ton, por sot me gatimin. Cili është trendi i fundit i ushqimit kinez të rrugës, që po bën bujë në mediat sociale? Këpuc macesh të gatuara me salca të ndryshme, gur të gatuar me salca të ndryshme, cop zaqelgji me salca të ndryshme, apo presin një cop nga veshja që ke dhe ta gatuajnë me salca të ndryshme. Të gjitha për ne tingëllojnë të pangrënshme. Të gjitha Se këto një cop alternative. të gjaketës të ta presin dhe ta bëjnë mesazhe dhe ta urdhroaje. Por unë mendoj, pasi e kam parë diku që në Kinë është bërë trend të gatohen gurët, pra gur të gatuar me salca të ndryshme. Besoj është alternativa e saktë, bëje. Ta shohim në video përgjigje? Në disa zonat Kinës, shitësit në rrugë gatuajnë gur të vegjël, i spërkasin me vaj, me speca, me hudhër dhe salcë, i nxehin dhe vizitorëve ju kërkohet që të thithin aromat dhe shijen e përbërësve nga gurët. Pastaj, ata i heqin jashtë pjatës. Ky ushqim ka fituar popularitet dhe konsiderohet ushqimi më i vështirë në botë. Shkojmë në Amerikë. Dhe pikërisht tek një nga presidentët e saj, George W. Bush. A i ndodhe në një shkollë fillore në Florida. Ishte ullur në një klasë të dytë, duke dëgjuar fëmijët që lexonin një libër. Në një moment, jeni duke parë shefi kabinetit, ishte ky, ju afrua, dhe i përshprit një frazë që e bëri Bush të qëndrojnë në heshtje. Cili ishte lajmi që mori presidenti? Një avion i dytë kish goditur kullën binjake, nëna e tij kish ndruar jetë, ishte rrëmbyer presidenti Meksikës nga kartelet e drogës, apo bashkëshortja e tij kish kërkuar divorc. Kjo sken ka ngelur në kujtesën e gjithëve si skena e ku presidenti njoftohet për sulmet terroriste që kishin ndodhur në New York në 11 shtator të 2001-shit dhe mendoj se është alternativa A, një avion i dytë kishte goditur kullën binjake. Pasi tek i pari nuk ishin akoma të sigurt nëse ishte apo jo një sulm terrorist. Esakt. Vjojmë me pyetjen tjetër. Meqense jemi tek një burr shteti, do të ndalemi tek 4 gra të forta që qëndrojnë pas këtyre burrave të fuqishëm. I shohim dhe nëse i njeh, jam i sigurt më thuaj se cilat janë. Politika është nga pjesët që unë e kam më për zemër, kështu që besoj se po. Atëherë cila është kjo? Hillary Clinton. Okej, shohim një tjetër zonjë. Kjo është Carla Bruni. Sakt. Zonja tjetër? Michelle Obama. Dhe zonja tjetër? Dhe zonja e parë aktuale, Melanie Trump. Okej. A di të më thuar se cila nga këto 4 zonja të forta ka fituar një çmim Grammy? Çmim Grammy do ta lidhja me emrin e Carla Brunit, pasi ajo është këngëtare, besoj.
Dhe do të shkoja për bën Carla Bruni. Këtu qëndron Hilja. Është Hillary Clinton. Ajo ka fituar një Grammy, jo si këngëtare, por për Best Spoken Word Album në vitin 1997 për audiokasetën e librit të saj It Takes a Village. Çmimi i Grammyt për Best Spoken Word Album shpesh jepet për libra audio, lexim interpretues ose biografi dhe nuk ka lidhje me muzikën. Tani do të shikojmë një video. Ky është Rick Charles, një zhytës amerikan që bëri shumë buj pasi vendosi të thyente rekordin botëror në vitin 1984 të hedhjes në lartësi nga 52.4 metra. Kjo ishte një ngjarje jo e zakonshme dhe me një rrezikshmëri shumë të lartë. Shumë menduan se ai nuk do ta merrte dot guximin, por ai i vendosur u hodh nga kjo lartësi marramendse. Çfarë ndodhi pas hedhjes së tij? Ai u zhyt në ujë dhe nuk doli më. U zhyt në ujë dhe doli pa lënduar, duke shënuar rekordin botëror. Ai humbi kontrollin dhe u përplas në parmakët e pishinës, apo mbeti paralizuar për gjithë jetën nga përplasja në ujë. Nuk e kam këtë informacion të sakt, po mendoj që është D-ja, pasi ai nga ajo lartësi mendoj mund të ketë mbetur i paralizuar për gjithë jetën nga përplasja në ujë. Ja ta shohim. Asgjë. A i theu rekordin botëror dhe u hodh nga 52.4 metra në SeaWorld në San Diego. A i u zhyt në ujë me këmbë dhe me trup të drejt, duke përdorur teknikën perfekte që të minimizonte rrezikun. Ky moment u transmetua live dhe u ndoq nga miliona shikues, duke qenë një rekord botëror i vlefshëm akoma dhe sot. Fantastik. Shkojmë tek muzika, shikojmë disa këngë dhe këngëtar të njohur si me muzikën. Mirë, kalushën. Kalushën. E po këta që do shosh, nuk besoj se do të gabosh. Këngëtari i parë. Okej, ky është Prince. Sakt. Vjojmë me këngëtarin tjetër. To say I love you. Ky është Stevie Wonder. Stevie Wonder. Po tjetëri? Ky është i famshmi Freddie Mercury. Sigurisht dhe i fundit. Ky është Elton John. Me këtë ushqim, me këtë verë. Gëzuar. Çfarë sakrifice po bëjmë dhe ne. Me cilin nga këta 4 artist, Michael Jackson regjistroi një demo për një duet në Los Angeles në fillim të viteve 1980 dhe që në fakt e publikoi më vonë. Cili për Kam përshtypjen se është Freddie Mercury. Sakt, dhe shojmë këtë video që ja sugjeroj Aldos për në Aldo Morning Show. There must be more to life than this. Kënga shkruar nga Freddie Mercury në fillim të vitit 1980. Ishte menduar si një duet me Michael Jackson dhe ata e regjistruar demo në Los Angeles, por bashkëpunimi nuk u finalizua. As Michael Jackson që vdiq në vitin 2009 dhe as Freddie Mercury që vdiq në vitin 1991 nuk e publikuan këtë duet në vitet 80 dhe vetëm pas vdekjes së të dyve, dueti u finalizua dhe u publikua në vitin 2014 në albumin Queen Forever, si një nga këngët e pa publikuara më parë. Shumë e bukur, histori fantastike. Dy artist shumë të mëdhenj. Tani shohim pastën sepse ka mbaruar raundi i parafundit dhe ti ke deri tani 690 euro. Mirë. Mirë. Mjaftueshëm. Për këtë raund. Okej, po. Bëhemi gati për raundin e 5.
Dhe ja ku kemi mbritur në raundin e 5. Jemi tek raundi i ëmbëlsirës, jemi me 690 euro. Ju arrit në raundin 5. Faleminderit. Çfarë është kjo, mo? Kjo është një lemon pie me marengë artizanale dhe biskot. Kështu që e puna bëft të mirë. ju bëft mirë. Bëft mirë, e të lumë shënduart. Ashtu dhe ju e bëft mirë. Ja ta provojmë. Provoni. Ka mo vjonis të pëlqen se ka bërë shefi. I lumë shënduar. Tani ju të dy jeni në skuadër, konsultoni dhe vendosni. Ta bëjmë bashkë. Po. Në janar dhe në shkurt, i ftohtë arrin në maksimumin e tij. Unë do doja që të ndalemi tek sportet dimërore. Le ta nisim kështu. Jemi në Pekin, në Olimpiadën e dimrit të vitit 2022, që do të mbahet si një nga olimpiadat më të veçanta pasi u zhvilluan në temperaturat më të ulta në histori, ishte olimpiada me numrin më të madh të sportistëve, u mbajt për herë të parë në 2 kontinente, apo zhvillua pothuajse tërësisht me borë artificiale. Si thua ti, Vjonis? Se di, po me sa kam gjurë është që është zhvilluar tërësisht me borë artificiale. Po ti si mendon? Edhe unë mendoj të njëjtën gjë. Që është zhvilluar pothuajse tërësisht me borë artificiale. Ja i shikojmë pamjen. Dhe është e sakt. Ishte olimpiada e parë dimërore në histori, që u zhvilluar pothuajse pa borë natyrale, duke mbështetur thuajse plotësisht në borën artificiale. Për herë të parë mungesa e borës u bë pjesë e historisë olimpike, duke kthyer këtë olimpiadë në simbol të ndryshimeve klimatike dhe të sfidave të ardhmes për sportet dimërore. Mirë, do të shikojmë një pamje nga gara Vasalopet, ku skiator nga mbar bota përballen me distancën më të gjatë për ski, ose ndryshe quhet cross country. Kjo garë zhvillohet çdo vit, që nga vitin 1922, dhe marrin pjesë skiatorë nga e gjithë bota. Sa është distanca e përshkruar nga skiatorët? 50, 70, 90 apo 110? Sa thua ti? Unë e kam lexuar diku këtë dhe është diku të 90 km. Je i sigurt? Po. Çfarë mendon Vjonis? Edhe unë besoj 90. Gara është frymzuar nga Vasasmara, një ngjarje historike në vitin 1520, ku Gustav Vasa, mbreti i ardhshëm i Suedis, iku nga trupa daneze dhe kaloi mbi male pyje me ski në distancën 90 kilometra. Skiatorët, pasi kalojnë male pyje fshatra, shpesh me temperatura nën zero, bëjnë që garat të tërheqin rreth 15.000 pjesëmarrës çdo vit. Mirë, do shkojmë tek një tjetër lojë dimërore, që tek ne nuk praktikohet, por që shumë e famshme në botë dhe është hokej. Kjo është një ndeshje që është luajtur në vitin 1980. Nuk ishte thjesht një lojë, ishte arena e rivalitetit midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Sovjetik. Hokej u bë një simbol i ideologjive gjatë luftës së ftohtë dhe ndeshjet mes SBA-s dhe Bashkimit Sovjetik ose Kanada Bashkim Sovjetik nuk ishin thjesht sportive, por edhe propagandë politike. Tani, në lojrat olimpike dimërore të Lake Placid, skuadra amerikane mundi ekipin sovjetik. Si u quajt kjo ndeshje legjendare? Battle on Ice, Miracle on Ice, Cold War Ice apo Frozen Victory Ice? Që ishte lufta e ftohtë në mes, mendoj që mund të jetë C-ja, Cold War Ice. Vjonisi? Unë mendoj që mund të ishte diçka më ndryshe, mund të jetë Miracle on Ice. Miracle on Ice është e saktë. Ndodhi në 22 shkurt, 1980, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përbërë kryesisht nga lojtarë student, mundën Bashkimin Sovjetik, që konsideroi ekipi më i mirë i botës në hokej. Ishte një fitore simbolike e Davidit kundër Goliathit në sport dhe një pikë morale më shumë për publikun amerikan gjatë gjithë tensioneve të luftës së ftohtë. Shohim një video tjetër. Bravo, ju si skuadër do t'i mbaroni gjithë para të televizionit flat. Kjo është Whistler Sliding Center, pista ku në 12 shkurt të vitit 2010 u zhvilluan lojrat olimpike dimërore. Gjatë stërvitjeve para fillimit të lojrave olimpike të Vancouverit, Nodar Kumaritashvili, një luger nga Gjeorgjia, pra këta janë lugerët, e humbi kontrollin mbi mjetin e tij të skive dhe u përplas me një shtyllë mbështetëse jashtë pistës.
Çfarë ndodhi me të pas këtij aksidenti? Shpëtoi pa lëndime dhe vazhdoi stërvitjet, u dërguar në spital dhe u rekuperua brenda disa ditëve, u transportuar në spital dhe humbi jetën pak më vonë, apo u ndal nga arbitra duke mos u lejuar të garonte në loret olimpike. Si mendon? Unë mendoj se është C-ja, si sportist ka humbur jetën, u transportua në spital dhe humbi jetën pak më vonë. Po ti? Se di, është goxha skeptike si përgjigje. Mendoj B-ja, u dërguar në spital dhe u rekuperua brenda disa ditëve. E shohim pak. Për fat të keq ai humbi jetën. Kalojmë tek një nga sportet më elegante të lorave olimpike, patinazhi artistik. Të pëlqen? Pak e kam praktikuar. Pak, ndonjëherë në televizor duke e parë. Atëherë, patinatori që do të ndjekim tani quhet Jozef Sapovčik, shikojeni. Është mjesht. Ka lindur në Bratislav të Slovakisë, në ato vite pjesë e Çekoslovakisë, konkuronte në këtë flamur për të qenë shpesh fituesi medaljeve në lorat olimpike dhe botërore. Në vitin 1988 në Calgary, performanca e tij në lorat olimpike, shikoni çfarë mjeshtri që është. Shënoi një moment historik për patinazhin artistik, sepse ishte i pari që realizoi një triple axel duke çuditur publikun dhe jurin. Për herë të parë futi muzikën rock në programin e lirë duke thyer traditën, kreu një kombinim të 4 shtëkërcimeve dhe piruetave pas një gabim, që konsideroi pothuajse i pamundur për kohën, apo ishte i pari që përdori kostum të kuq, se deri në atë kohë ishin 2 ngjyra të bazë, bardhë dhe zi. Përse? Si mendon? Si mendon ti mjeshtër? Unë mendoj se do të jetë diçka ndryshe, besoj do jetë përgjigjja e dytë, që për herë të parë futi muzikën rock në programin e lirë duke thyer traditën. Po Në fakt unë jam midis alternativës A dhe C, por do të shkoj me C. Kreu një kombinim 4 kërcimeve dhe piruetave pas një gabim. Shohim video përgjigjen. E ja, ku e shohim duke kërcyer muzikën në rock dhe fitoni përsëri, vazhdoj me pyetjen tjetër. Le të mbetemi tek patinazhi artistik. Do të shohim 2 performancat realizuara nga 2 patinatore mjaft të njohura. Kush është kjo? E njihni? Ja. E njihni kush është? Ja. Nuk është një sport që e kemi ndjekur. Kesh mund të qëllojmë emra kot, mund rastis. Kjo është Katarina Witt. Ndjekim patinatoren e dytë. Të dyja janë legjendare. Kus duket si ruse pak. Kjo është Debbie Thomas. Programi lirë në loret olimpike në Calgary, ku të dyja patinatorët e njohura u paraqitën në të njëjtën muzikë që shoqëronte dhe ishte muzikën e operës Carmen, Katarina Witt fitoi medaljen e artë. Dhe kjo përplasje si u quajt? Carmen Clash, Battle of the Carmens, Carmen Rivalry apo Hate of the Carmens? Mendoj se është B-ja, Battle of the Carmens. Ti çfarë mendon? Mendoj D-ja, Hate of the Carmens. Në fakt është Battle of the Carmens dhe kjo u bë e njohur sepse Debbie Thomas përdori të njëjtën muzikë, por medalja i takoi vetëm Katarina Witt. Por ishte, domethënë, përgjigje alternativa B. Dhe do vim në fund, dhe kjo është pyetja e fundit, në një garë skish në Bormio në Itali. Kafshët ndjekin instiktin e tyre natyror dhe shpesh shfaqen në zonat e frekuentuara nga njerëzit. Pistat malore zakonisht janë afër pyjeve ku kafshët jetojnë në natyrë. Do të që kafshët hyjnë në pistë nuk janë të zakonshme, por skiatorët duhet që të frenojnë ose të devijojnë rrugën për mos të përplasur me tonë. Tani, kjo ishte pista ku një nga garat që po zhvilloi u detyroi që të ndërpritej
sepse në pist u fut një qen, ujk, ari apo dhelpër. Çfarë mendon ti, shef? Besoj Ari. Ari. Po ti? Që të sigurohemi, po them dhelpër unë. Edhe i morë të dyja. Po, keni fituar çdo herë, më burinat. Hajde gëzuar. Hera e parë që gabuat ishte një qen. Gëzuar jashtë shkojeni. Pokračování tohoto závodu. Me qenë i zi. Të ngatron Bora se shkon direkt alternativat e kafshët të Borës. Edhe pyete që bëri si ishte kotë. A? Gjithë do shkonin tek Ari ose ka dhe. Po ishe një qen, po shikoni, do me thënë dhe unë ndërprej goxha sepse qenin mezi po i kapnin. Okej. E disa para ke? Shumë. 990 euro. Pra, një vi pa 10 euro. 10 euro. Ishte fantastike. Xhami, po. Ne jemi në restorantin Soren Experience në Vlorë, në plazhin e vjetër të Vlorës, në zemër të tij, me shef Vionisin, që do doja të falenderoja, na doli dhe dielli, i përjetuam Sot i përjetuam gjitha gjitha. ngjyrat, edhe të Përjetuam shieve, shiun, diell. edhe të motit, dhe të t'jemi shieve. shumë mirënjohës, faleminderit. Shija ishte ç'të të them, domethënë. Falenderoj juve që sot këtu me ne, kështu që shpresoj që t'ju kemi edhe ditë të tjera. Do vim patjetër. Është një destinacion, a? Do Renato? bëhet një destinacion për gjithë. Për të plotëruar Renato si kuadrin, erdhën urdhëro. Pëlqyer ushqimi, shërbimi. Shumë faleminderit ju lumë dhe për ushqimin dhe për shërbimin. Jo, po, sa bukur e ju pëlqeu ushqimi, shërbimi. Edhe shërbimi fantastik. Një mikpritje nga ato të rrallat. Faleminderit. Zgjidh ju lutem. Faleminderit. i Unë dashur. ju falenderoj juve që Okej, ne do ta mbarojmë tani këtë mbërsiren, këtë verën, dorim për qefin ton. Ai Arditi në studio ka punën e vet, ne kemi punën tonë. Gëzuar. Gëzuar. Gëzuar.